Po, jo i kanë pri me sakicë, jo. Fëmija më kanë pështu, burri është i mytën, e kapën edhe ata. Po kur mi kapën fëmijën, ku piskas shumë, ma nuk di për ta. Po, vetëm ja vek fëmijë atë shtresë. E varrosëm. Pesë fëmijë kum pas, i kam, tre kum pas me veti, dy janë kanë damash, fëmija më kanë pështu, burri është i mytën, 6 muj 7 e kina gjetë, kishe, tani qashtu e varrosëm pa hiq. A pec s'po flen zemra. Burri jo kanë 45 vjeç, unë jam kanë 39. Kom pas kushtet e shtira shumë. Të ishti fati fëmija dulën gërbe. Pështi. Po të është në ka kaplu mërzia pa më. Kjo ditë s'harrohet kur. Jemi kanë kolon, jemi kanë buzhar me një fshat që tu të njajt. Në rrethekun policia, më ndërzu si e bëjmë kur gja, më ndërzum. Gra, burra, thmi, s'po disa jemi kanë refugjat, ju kanë hirë enë. Si cili polic lyp pare, lyp dukat mi kanë marrë krejt, që i kom pas në minil. Paret në i kanë marrë krejt, në i kanë marrë. Na smrami ku erdhëm të të dyra shkollës, e kapën edhe ata. Po kur mi kapën fëmijën, ku piskas shumë, ma nuk di për ta. Mi kanë marrë, mi kapi, mo që ta ma kapi. Tani më ka sjellë mua me automat shpinë, të shoj fëmijën. Shumë o kanë heranë. Po, vetëm ja vek fëmijën atë shtresë. E varrosëm. Hiq pa lajmë që ashtu, kur u bonën, po s'po dija 6 muja 7, në 10 gusht e kina varrosë. Që ashtu ka arse në ekipi Rahovecit, atje ku pja bëjnë atë identifikimin, edhe kemi varrosë. Jo, tani qatë ditë kena dalë për Shqipni. Tani në lëshun rrugën, ma, po këtu bonën çka dishte, në i motraja, me shka më në bo ma shumë. Ma të madhin fëmijë, kum pas 17 vjetë. Ata se kum ma i dur në Sloveni e murra gjaj vetë, dyti djalë se kum ditë, bile djali ma ka nesër ditë lindjen i dyti, tha, gru, tha, kur dalëm në Shqipni, tha, kina me gjithë, jetonin edhe kina me jau ditë lindjen. Po s'pati me dalë. Jo i kanë pri me sakicë, jo. Që tu dhe me thanë, nuk ka në e fërë me tretimi tyne. Po, mës me arë s'pa muj, po dhe me hapë pak se. Tri herë në më ka djekë shpia. Shumë keq kena jetu. I ka pështu Zoti se në atë moment, sikur në zjarm kur të bindje na kanë. E kemi lanë traktorin me tesha këtu. Kur pashën thmi pa hini, ka pa thmijën, edhe kunata thminë e vetë, edhe kena ikë për Shqipëni. Tani kemi dalë të Dubrava në murën UÇK-ja, në shtinën mrena. Po hini edhe aty një farë alarmi, e një jau i UÇK-s, ta dilni sa ma shpejt, tha se me ju zanë këtu, tha nuk ju mysin. Ma keq, tha, ju keq përdorin.